Prej sontit jap dorëheqje të parevokueshme prej Lëvizjes Vetëvendosje. Ja, deputet nuk u mbatën, kurgjo s'u mbatën, pse me nejtë ato? Tash, ma mirë është me shku në LDK, kryetari ka dhënë dorëheqje, nënkryetarët kanë dhënë dorëheqje, sekretarët krejt kanë dhënë dorëheqje. Ai kurgjo mos u baft, të paktën nuk dihet brenda kryetar s'më lanë me bon, po nënkryetari i para ose i dyti në LDK, besoj që ma kishin gjetë një vend. Kë Albini kërkun heq më la burr, veç të bo video qështu. Beli shkojnë në LDK që ato nuk dihet nënkryetari i dyta i trejt, bolla sekretar për me konë, bolla është për mu. Ja, po mi sakatoj kë Albini, mi tranoj krejt. Nuk e di, a do me met kush në LDK pa dhonë dorëheqje. Ishtë qua ajo Bajrami, aj Selmani, aj tjetri, aj tjetri, mera në krejt, po kena problem, kanë me bon kryetar. Që ato është problemi. So për qësi sekretar, edhe nën kryetar, së korone ka bëll, jo, janë të prit në rend. Ama këtë problemi është qysh me bon kryetar. Kryetar s'më po gjona, me marrë me qera në kun, nuk e di ku me gjetë, veç Shqipni me shku me marrë një. Atë farë Lulin, edhe ai ka met kërkun hiq, jo balla i zban se s'ka ba sen kur gjo edhe ai për ata të vetë, nuk po di për besë kanë me marrë. Me e dhonë Albinit, me thonë burr, bena një me qera, s'po dim. Ka met LDK-ja null kryq, ama sen ma shtirë, se për një muj dit me thonë ka me konë i pari, i pari, i pari, i pari, i pari, na kena me fitu e na kena me shu, edhe kur të vjen dita fundit, në orë 12 natës del i trejti, a që ato bjen shumë keq, që ato pënin veti njeri shumë keq, ku s'po dalin fjalët, a një muj dit, sa i kena dhonë, të thonë LDK, na të part kena me dalë, të part! Ku erdh numërimi, u numërutën votat, s'ka kush që na nalë të shku të poshtë. Më ta kishë mojë që atë rezultatin që kena pas, na apet gëzushëm, po na aratëm krejt në fund pusit. E thëshëm, ja, Albini po këtë qeveris, Albinin se don populli, Albinin se voton mërgata, Albini kështu, Albini kështu, shkoj e në 500.000 vota Albini. Ja, s'du me nejt ma me Albinin. Nashta, si di, mos e kom ba edhe në pak i kom nimu Albinit me qu që ka shumë, se tash dishka nuk është në rregull tu me shku 500.000 vota Albinin, por ai 400 e dishka mijë vota veç vet i kish marrë. A komunal në kon, nuk e di. Veç analet, nuk besoj. Pa shku 600.000 vota Albini nuk nalet kur. A në kur pëni do të po thojnë tash dje njoni i PDK-s kish thonë Albini do të me shku në pozit. Po me shku Albini në pozit, ku me shku jo të pozitës? Se hajde aj për pranon, po del në pozit. Po ju shka me bon tani? Tani as në pozit nuk ju lenë menaj. Ju zhdu krejt. Po rrini ma mirë që ato në opozit, PDK, LDK, mos lypni shumë, rrini që ato, që në dorën qartë ka nevojë Albini me votu në sen, jo veç amen ban edhe që në dorën, se mos lypni burr me 500.000 vota, me shku Albini në opozit, pa ai një kësaj pare asini. A veç kishe po tham dishka, s'është kjo në rregull, për besë nuk është normal, çka pëni do të fol, nuk ka të bërë me kurgjo hiq, valla jo. Albini me shku në opozitë. Çka me bo Albini? Çka me shku Albini në opozitë? Po nëse shkas një njeri. Ja, tash, tash shkas një njeri, valla, bila, gjithçka mundesh me ni prej këtyne të Vaçicave. Po, nëse. Njerë po ju përshëndes kaloni bukur deri në videon e ardhshme.